Të nderuar të rishikues, për shëndetje. Pikrisht në këtë fushë të dielën do të luhet edhe ndeshja pare sezonit pranverorë ku futbolistët e Ulqinit do të vazhdojnë rrugën për ligën e dytë. Kundërshtari i parë do të jetë ekipi nga Tivari Stari Bar Sloga e për më shumë do të njoftohemi nga vetë trajneri Xhemo Kaplanbegu. Kemi filluar me përgatitje, dielën kemi lojën e parë ku presim Slogën nga Tivari. Këtë pjesë të dytë duhet të theksuar që fillojmë me mjaft probleme, pasi që kemi një gjendje të vështirë financiare, ku kemi edhe kontratën që kemi me komunën e Ulqinit, zgjedhjet ishin në kohë të papërshtatshme për ne, për klubin federal, pasi që derisa nuk të zgjidhet shumica, nuk do të kemi edhe pagesën e mjeteve tona. Si rezultati i kësaj gjendjes financiare të vështirë, kemi startojmë me ekip më të dopt, pasi që edhe na ishte larguar një ndër lojtarët më të mirë, se mos të them edhe lojtari më i mirë, Sulmusi, Fatmir Mullabeqiri, i cili kaloi në radhët e i Barit nga Rozhai. Pas edhe dy lojtarë tjerë të cilët luajnë në ligën shqiptare në futboll të vogël, Adi Alloviçi dhe Giovanni Kočović. Për këtë arsye në këtë pjesë të dytë jemi mjaft dobësuar, por shpresojmë që do të arrijmë qëllimet që të dalim të parët dhe në play-off pastaj. Pikrisht këtu kryesojmë bindshëm këtë ligë, por gjithsesi çfarë mund të presim nga play-offi me këtë ekip aktualisht të dobësuar, apo ka ndonjë shenjë të rikthimit të lojtarëve? Deri te play-offi mund të na rikthehen. Nëse rikthehen mjetet. Nëse rikthehen mjetet, atëherë mund të rikthehen, mund të bëjmë se deri me datën 21 kemi edhe afatin kalimtar ku nëse mjetet paguan, atëherë mund të do afrojmë edhe ndonjë lojtar për të zaventuar këto që kanë shkuar. Mirë po, nëse nuk do të kemi mjetet financiare, mjaft vështirë do të në play-off me siguri se nuk do të hymë pa ndonjë përforcim. Pasi që si që kemi burime nga jashtë klubet e regionit të Veriut dhe regionit të Mesëm janë përforcuar. Dhe para nesh e kanë nisur përgatitjet për kampionat. Janë financat arsye edhe për këtë startim të stërvitjeve të themi të vonshme? Mund të themi që janë, pasi që lojtarve janë mengut një rrogë dhe ato pas një mbledhje që i kemi bërë, ata kanë pranuar që t'ja nisin dhe të presim që dikush do t'i vej dorën mbi këta lojtarë. Përveç probleme me financa, jemi djemë gjdo ditë pra stërviteni, si është gjendja tyre fizike, janë gatshëm për lojën e së dielës? Po, këtu dalon dhe me thanë, kemi lojtarë që gjatë pauzës kanë luajtur ndeshje futbolit vogël dhe janë përgatitje, por këtu nuk mund të themi për të gjithë. Kemi lojtarë që nuk kanë luajtur as pak dhe duhet kohë që të rikthejmë. Mirë po, shpresojmë që pas lojës së dytë kampionatit kemi dy javë ditë jemi të lirë dhe shpresojmë që nga muji i ardhshëm ato do të rikthehen në formë dhe pastaj do të jenë me në formë dhe me konkurues. Ulqini njihet për ndryshe edhe për stërvitjet dimrore që bëjnë klubet tjera. Keni pasur rast që të keni ndonjë ndeshje miqësore ashtu kontrolluese? Nuk kemi pasur rast, pasi që për fatkeq Ulqinin janë të anashkaluar çdo ekip. Duhet të themi që në Ulqin si vjet ishte vetëm Deçici nga Tuzi. Kjo përsëri duhet kritikoj, por ato nuk kanë ardhur pasi që ne nuk kemi fusha. Duhet të kritikojmë pushtetarët, se në Ulqinit po i mungojnë fushat plastike. Kështu që apeloj që ata kush do të vinë në pushtet që
të ndaj një pjesë të tokës të komunës dhe aty të bëhet projekti ku të ndërtohet fusha plastike, pasi që vetëm me projekt dhe të shkohet në federat, federata është ai investitor i cili e bën fushën plastike siç i ka bërë në për krejt qytetet e Malit të Zi. Dhe për të rikthyer, pra për të kujtuar për publikun ku jemi me pozitë, përveç jemi në pozitën e parë, janë luajtur sa ndeshje? Janë luajtur gjithsej 12 xhiro, domethënë prej tyre 12 xhiro kemi luajtur 10 ndeshje, 10 ndeshje kemi 9 fitore dhe një humbje dhe jemi 13 pikë larg vendit të dytë. Për të dielën presim sukses? Me siguri që presim sukses dhe shpresojmë që ta fitojmë ndeshjen. Atëherë, të nderuar miq, ishte një mesazh për të gjithë pushtetarët, për të gjithë ata që ja duan të mirën sportit, por po ashtu ishte edhe një ftesë për të gjithë sportdashit që të vinë dhe të përkrahin ekipin të dielën.